absolut dhe hindofte. Pas kemi qate. Së kemi të rrimë shumë, pashtu me planin bërë dhe më të jetë shumë në sikë të mua bërë. A i ka dy javë që ka ardhë, dhe të me dobu që ka e ka ma me vete. Nuk kemi qa plasin me, kemi tre javë që i diskutëm të mua bërë, ta një duhet të marim dhe shkundajmi që i dhe vërë. A është momentin për goditur. Kjo njëri ka shumë lekë, dhe vazhdo me planin si që kemi lekë.